Gjatë gjithë viteve të regjimit komunist, Lazgush Poradeci përmendej në libra si poet i viteve 30. Mes tij dhe regjimit, ekzistonte një marrëdhënie e çuditshme që prodhonte në jetën e poetit persekutim deri në sfilitje. Në dukje, ai ishte lënë në hares, një i vdekur për së gjalli, duke i përmendur vetëm veprën e viteve të para luftës. Pas luftës, në vitet 1944-1947, vitet e zhdukjes në mas të gjithë ajkës intelektuale të Shqipërisë, poeti brillant jetonte në kryeqytet me të shoqen, i papun. Për Lazgushin, poeti në përjetësive, shkencëtarin e doktoruar në Graz, regjimi kishte gjetur veç një mundësi punësimi të jetit shkurtër pranë Institutit të Shkencave. Pas kësaj, për t'i ulur qafën, e për t'ja mbajtur shpirtin ndërdhëmb, e punsuan si përkthyes me normë pranë shtëpisë botuese shtetërore Nain Frashëri, ku punoi deri në vitin 1974, vit kur doli në pension. Por edhe pas daljes në pension, Lazgushi nuk mund të tërhiqej i qetë në jetën dhe krimtarinë e tij. Ai nuk mund të bënte jetë poeti. Regjimi do të gjente 10 dredhi për t'ja nxjerr jetën, deri ditën e 12 nëntorit të 1987, ku Lazgushi i mbylli sytë përgjithmonë në varfëri të plotë e i përndjekur. Gjatë viteve të pleqërisë, nga 1974 e deri në 1987, vit ku Lazgushi mbylli sytë, regjimi komunist do të ashtonte survejimin ndaj tij. Përballë këtij survejimi, poeti kishte armët e tij të pazakonta, por gjithsesi lëndimet në shpirtin e tij do të ishin të papërshkrueshme. Disa episode të jetës së poetit, rrëfyer nga e bija, Marie Poradeci na dëshmoi një persekutim të pangjashëm e të pandërprerë me të cilin ai u përballë gjatë gjithë kësaj klime armiqësore me regjimin. Duke lexuar ditarët e tij, kam parë që ai gjatë gjithë kohës ka qenë oponencë me regjimin. Sepse një njeri me kulturë nuk mund të mos ishte në oponencë me atë regjim që e urrente kulturën. Dhe babi gjithmonë thoshte që armiku komunizmit është njeriu që mendon. Ora e Lazgushit nuk ishte të njëjtin ritëm me orën e shqiptarëve të tjerë, aq më pak me orën e regjimit komunist. Maria e shpjegon bukur këtë kufi të çuditshëm kohor që ai kishte ngritur mes tij dhe e regjimit e krejt shoqërisë shqiptare të atyre viteve. Kur neve ishim po Gradec, babi kishte zakon që gjithmonë dilte mbrapa kalas. Mbrapa kalas është një bukurie madhe dhe një pamje e mahnitshme e liçenit. Dhe babi i shijonte këto bukurira dhe thoshte dua të rrisa më larg njerëzve, sepse unë atje flas me Perëndin. Ndërve kur laheshim liçen, kur ishte edhe mami në periudhën e verës, sepse ajo vinte në Tiranë pastaj se i fillonte shkolla, ne e shkonim laheshim larg. Laheshim poshtë lumit Traanit që i thonë po Gradec, atje babi kishte bërë një si zgavër të shelgjistrat dhe ne futeshim dhe rinim gjithë ditën. Dhe neve me njënën ishim dvogla dhe i thoshim, po ne baba pse s'lajemi me kalamajt e tjerë, sepse atje është më mirë bje babkës e ne atje flasim me Perëndin. Sa më largë njerëzve bje babkës, më mirë është. Dhe kështu u mësua dhe kështu neve kishim jetën tonë. Jeta jo nuk në gjante me asnjë nga familjet e tjera dhe këtë jetë e dikton të baba i jonë. E dikton të baba i jonë, sepse atë që nuk mundi do të regjimi komunist të kuptonte me ignorancën e vetë të baba i jonë, ishte se ora biologjike e Lazgushit ishte ndryshe nga gjithë shqiptarët e tjerë. Dhe asgjë që i gjithë ritmi i jetës të Lazgushit ishte ndryshe nga gjithë shqiptarët e tjerë. Ai ndryshe qoheshe, ndryshe ushqeheshe, ndryshe flinte, edhe kur dilte, e kupton? Dhe në këtë jetë të ti, thellësisht shpirtërore që ai bënte, për ta mundur të gjithë budallallakun dhe gjithë ignorancën që e rrethonte, ai dilte mbrapa kalas, ose dilte nga kroi i stregës në Pogradec, ose dilte nga qoshku, edhe neve na merte. Dhe ishte e çuditshme se edhe kur ishte bari i madh, unë kam frikë baba i thosha se mos ka gjarpër, nuk ka gjarpër, të them unë që nuk ka, kalo. Dhe atë që ta thoshte babi ashtu ishte. Është gati komike marrëdhënia e Lazgushit me njerëzit e sigurimit që e ndiqnin hap pas hapi.
Në mendjen e tyre, kush e di çfarë bluanin për këtë poet të çuditshëm, i cili sa herë shkonte në Pogradec, me konkën e vogël përdore, merrte rrugicat e ngushta mes shkureve dhe ngjitej pothuajse çdo ditë në kala. Çfarë bënte ai burr me qenin e tij çdo ditë aty lart? Për njerëzit e sigurimit, ky rast ngjallte dyshime të mëdha. Ata, sipas mendjes së tyre, e ndiqnin në fshehtësi të plot, por poeti i kishte pikasur me kohë dhe vazhdimisht i vinte në lojë. Babi ishte magjistar i madh. Magjistar në kuptimin që zotëronte gjithçka. Çfarë rrethonte dhe babi thoshte, kur shikoi, u shikoi edhe nga mbrapa. Babi ishte një qenie shumë e jashtëzakonshme, jo si qenet e zakonshme që ishin. Dhe kur shkonte babi mbrapa kalas, thoshte, unë të shikoj që ata më gjërmojnë. Po le të gjërmojnë. Sepse nga që futem në përshkorrejta, ata nuk më ndjekin dot në për ato ku futem unë. Dhe ata rëdzoheshin. Kur babi, kur kishte cucin, sepse në 74 ne morëm dhe qenin, cucin, babi e merte dhe cucin me vete. Dhe shumë herë, këta njërës që e ndishtin babin, që nuk ishin gjithë tjetër vetëm se njërzit e sigurimit shtetit, cucin dhe ju lëshoheshe ndo njëherë, edhe lefte, se cucin nuk e dinte që ata ishin njërzit e sigurimit shtetit. Po babi im sigurisht që e dinte se babi thoshte u shikoi dhe nga mbrapa. Po ishte dhe një farë loje, qefi që babi gëzoheshe që ata ndishtin dhe s'kishin për zbuluar ndonjë gjë. Edhe babi ishte mësuar me ignorancën e tyre dhe ai donte të bënte punën e vet, shikonte liçenin që atje ku ishte. Sidoqoftë, ata burra misterios të kamufluar në mënyra nga më të çuditshmet, nuk do të shqiteshin poetit. Ata do gjenin mënyrën të hynin deri në shtëpi, madje edhe në bodrum, por edhe në bibliotekën e tij, ku ai ruante një arkiv të pasur me dorëshkrime, foto e dokumenta të shumta. Çfarë shkruhej vallë në ato dorëshkrime në gjuhë të huaja? Rreth kësaj pyetje, sillishin dyshimet dhe planet e survejimit në zyrat e sigurimit të shtetit. Asgjë nuk i shpëtonte sigurimit shtetit në atë kohë dhe të dukeshe si kur gjërat ishin esi normale dhe si kur ishin qeta, por sigurimi shtetit absolutisht do të ta dinte se çfarë ndodhte te shtëpia këtij njeriu. Dhe kishte dëgjuar se ky njeri pas ka një arkiv, po sinqerisht e kam ata nuk e dinin se çfarë ishte ky arkiv. Ato ishte sikur se ka dhe çdo njeri i kulturuar dhe sikur se kam patur dhe shumë njerëz të kulturuar në Shqipëri, arkivin e vet, ashtu sikur se ka çdo familje, ato ishin dokumenta, fotografi të mbledhura gjatë gjithë viteve të babit, të cilat ishin pasuri kombëtare, nuk ishin dritë vetëm mbi jetën e babit. Dhe i erdhi zogu në dorë sigurimit shtetit kur u rritëm ne, kur do shkonim ne në përshkolla dhe pastaj mbasi mbaruam shkollat kur do të mbroheshim punë. Atëherë, do bëri dhe një hap të madh sigurimi shtetit këtu, sepse Lazgushi nuk, ai që kishte vuajtur tërë jetën për të bërë shkolla në për të gjitha vendet e Europës, nuk mund ta mendonte kurrë që fëmia i tij të rrinte pa shkollë. Dhe që fëmia i tij nuk do bënte shkollë, ai e ndjente që ishte vetëm hakmarje ka shi këti njeriu, se fëmija nuk ka faj, se fëmijët e mi, thoshte, në qoftë se do jenë fëmijët e nëj komunisti, ose nëj drejtori drejtorie, sigurisht do shkojnë të studojnë ati ku kanë qef, por ata duan të hakmeren me mua, se është më e mirë kafshimi një qenit fort, edhe të fuqishëm, se sa të të pizkojnë për ditë qindra më shkonja. Kështu ishte e ndërtuar jeta jo nga mërzitet e këtyre njerëzve, që na e nxinin, na e bënin ferr. Sigurimi shtetit ishte shumë vigjilent, edhe ata njerëz që i fuste në shtëpinë tonë, që i fuste gjojash si miq, sikur na deshin, gjojash deshin poezinë e babit tim, kur ishin femra i futte si shoqet tona, a kupton? Për ta ditur tamam se çfarë bëhesh te shtëpia jon, sepse këta njerëz, basi mbaruan misionet e veta që u futën në shtëpinë tonë, ata u larguan pas 90-s, se nuk kishin çfarë, ose u larguan më sakt sa po vdiq babi, se nuk kishin më çfarë të tregonin sigurimin e shtetit për çfarë vinin më te ne.
Baroi misioni tyre dhe unë larguan. Jo po unë do shkruaj libra, jo po bade një femër që u fut në shpinë ton, ajo u fut deri te arkiva babi tim. Dhe vazhdimisht natën merte letra dhe dokumenta nga arkiva dhe ku i qonte ato, me siguri që do t'i kopjoj, i qonte në degë. Ta shikonin ignorantët e degës se çfarë kishte ai, e kupton? Ti lexon edhe gjermanishtet e tij, edhe 17 gjuhët që dinte baba im, ti lexonin ata. E kupton? Se dhe kjo që i merte, dhe kjo nuk ishte më e zgjuar se ata. Po ku janë këta njerëz tani që u zhdukën? Midis këtyre që futeshin në shtëpinë tonë se gjëra pëlqenin poezinë, filloi futesh edhe njëri, se mua pëlqen poezia, se mua pëlqen poezia. Dhe ky filloi të vinte edhe kur babi nuk ishte këtu, kur babi ishte në Pogradec. Ma di shkoj për ta parë edhe atje në Pogradec, se i pëlqen poezia. Tani, babi vazhdimisht na thoshte, kur ke futur njeriu në huaj në shtëpi, ke futur dhe spiunin dhe ajdutin. Dhe më thëmë, babi e dinte, po, donit shikoni, hajde shikoni. Basi kishte vdekur babi dhe bas viteve 90, një person nga këta që na vinte që atere, vjen dhe thotë, unë kam qenë i sigurimit shtetit. Po si e thua këtë këshu, i thashun ti? Po ja, po e them tani, tha se kanë ndryshuar kora, tha, dhe unë tha, në shpinë tuaj, tha, kam ardhur, tha, me mision. Dhe prande kam kontroluar bodrumin, tha, se më thanë, tha, që te kjo zona, ku ishte shpia ju, e dëgjoheshe një radio transmitus. Edhe unë tha, pashta se mu se kishit futur ju të bodrumi juaj, tha, edhe shkova denoncova ati, tha, që jo, të bodrumi tyre s'kishte asgjë. Një prej dashurive të mëdha të Lazgushit ishte qeni i tij, Çuçi, të cilin e kishte marrë në vitin 1974. Kjo kone e bukur e bardh i kishte rëmbyer atij zemrën. Ishin bërë miq të pandar. Ai besonte Çuçit të gjithçka që i trazonte shpirtin. Në shëtitet e pazakonta në kalane Pogradecit, në prehjen e orëve të vona, buzët i qenit, në çdo fragment jete dhe në çdo histori, Çuçi kishte vendin e tij. Ai ishte me të vërtet shumë i vyer për të. Por një ditë, një njeri zemërkeq me kostum partijak, shoqëruar me policë të armatosur, kishte organizuar një aksion në shtëpinë e poetit për t'i rëmbyer qenin e për t'ia pushkatuar si qen pa leje. Ishte 2 prilli i vitit 1975. Ajo ditë dhe 2 ditët që e pasojnë kanë qenë shkatruese për Lazgushin. Në ditarin e tij zbulojnë gjithë përpjekjet e poetit plak e të sëmur, duke rendur zyrave të regjimit dëshpërimisht në përpjekje për të shpëtuar konkën e tij. Babi ishte në kuzhinë edhe ishte me robet e shtëpisë. Ata erdhën, ishin ja 4-5 burra, unë e mbaj mend, edhe Cucin e mbanin poshtë e shkallët, Cuci ishte ja 1 vjeç. Dhe qashkene është bërë aty, kur babi i lutesh e si mbërit i lirë. Dhe babi qante dhe i thoshte, mos më merë. 5 gomerve atje, 5 gomerve me push, që asë e dinin se kush ishte ky. Mos më merë, i thoshte, sepse unë do të marë letër ku të duash ti. Mos më merë, unë e mbaj të lidhur. Ky është 1 vjetë, shiko sa i vogël që është. Hajde. Dhe ata e zgjidhën Cucin nga ajo ripi që ishte lidhur atje te goshta, e zgjidhën dhe Tuti kërcente i ziu se të kujtonte të do ta nxirrnin jashtë. Tuti nuk e dinte që do ta pushkatonin. Dhe e futën te makina qenve, te një karrocë qensh, do të thonë, Tuti ishte njerëzori aty, qent ishin ata, e futën Cucin aty edhe e morën bashkë me qentë të tjerë që i kishin pushkatuar. E aty fillon gjithë kalvari pastaj i ngjarjes që ka përshkruar babi. Po skena kur ai luteshe, kur qante para tyre, me flokë të bardha, ashtu plak, mos më merë, i thoshte, mos më merë, të merë. Ne me qanim gjithë, unë, motra, mami, gjithë qanim, ata gëzoheshin. Tiranë, thot e mërkurë, thot 2 prill 1975, sot nga ora 1, pas mesditës, ardhë mamuar me zorë konkën time, shumë të dashur dhe shumë besnike Cucin, që të ma vrasin, ma pushkatojnë. Ishte sekretari i këshillit të lagjës numër 1 me një polic dhe dy të tjerë me pushk. Than, kemi urdhër t'i vrasim qend.
Unë ju luta me 1000 të lutura të ma lënë 2-3 ditë, të marr leje të mos ma vrasin. Ata nuk pranuan në asnjë mënyrë. E mbanja Çuçin si që ishi lidhur, me rypin e ti po shkallve, ma rëmbyen egërsisht. Me gjithë që polici i tha sekretarit të ma lënë këto 2-3 ditë, sekretari, një individ zemrashpër, dha urdhër të ma marrin. Zbriti polici poshtë në Çuçi, ma mori me gjithë ryp dhe me gjithë halkën e rypit prej të cilës i vinja rypin Çuçit. Kur e shëtisja nga pak në mëngjes dhe në dark, pasi ma rëmbyen Çuçin në këtë mënyrë kaq të egër, zura të qaj, zbrita poshtë shkallëve ku e mbanja lidhur me rrypkën e tij elegante dhe mu shkre zemra dhe zura të qaj me lot për Çuçin, puthnja peronën, kapnja rrypin, puthnja safkën e ujit ku ishtinja ujit të freskët, putha 2-3 herë dhe më shumë herë enën ku ishtinja të hajë Çuçit dhe qanja me pshërëtim. Kaq shumë më dhëmb Çuçi. Pasi mamuar Çuçin dhe vunë në karrocë dhe u larguan 60-70 hapa prej meje, u vesha shpejt dhe ju vajta nga pas dhe i gjeta në një rrugicë pranë shtëpisë sime. Ju luta me shumë të lutura përsëri, të ma lënë pa e vrarë. Ju thash të vete në sekretari i komitetit të partisë së rrethit, Manush Mëftiu. Do vete në sekretari i komitetit ekzekutiv të rrethit. Do vete në seksionin e shëndetësisë të marr leje për Konkën, por ata nuk ma pranuan lutjen. Ardha më njëherë në shtëpi dhe megjithë që jam i sëmurë prej 17 janarit, gjerë më sot i shtrirë në shtrat, u vesha dhe shpejt mora Marien me mua. Vajta me autobus, gjerë në komitetin ekzekutiv. Pak më poshtë, në ditarin e asaj dite, Lazgushi shkruan. Do vete nesër të enten në Ministri i Shëndetësisë Dr. Lambi Zicishti, të përpiqen për Çuçin, t'i jap Ministri urdhër seksionit të shëndetësisë, të mos ma vrasin Çuçin. Shpresë s'kam, por prap do vete në Ministri. Kur ardha prej Petraqit në shtëpi, zbrita të shoh vendin ku e mbanja Çuçin po shkallëve. Atje më mbush shpirti dhe shpërtheva në qarje e vaj. Putha duke qarë peronën, ku lidhnja Çuçin me rrip, e putha peronën 3 herë duke qarë. Putha safkën ku ishte një ujë të freskët, e putha 3 herë. Putha 3 herë dhe enën prej aluminit, ku i jipnja Çuçit të haj, dhe u ngjita prej shkallëve të Çuçit për në kuzhinë, ku kam shtratin tim. Hyra në kuzhinë duke qarë, mezi pushova. Pastaj mora Marien, vajta me Marien në rrugë, ku nxirrnja pak Çuçin. Përshkova me Marien rrugën prej shtëpisë sime gjej në buzë të lumit lan. Shkova buzë lanës, siç shkonja me Çuçin kur e nxirrja. Vajta me Marien nëpër rrugët dhe rrugicat të ku e nxirrnja Çuçin, që të çmallem me rrugët ku shkonte Çuçi. U ktheva pastaj në shtëpi. Prap zura të qaj, se më mbush prap shpirti dhe shkrojta këto radhë për Çuçin tim shumë të dashur, shumë të dhëmshur dhe shumë besnik. Syt Çuçi i kishte shumë të bukur, shumë të dashur. Njerëzit theshin kur e baresnja Çuçin rrugëve asaj bukur, dhe fëmia, dhe nuset, dhe burrat theshin asaj bukur. Çuçi ishte leshator, i bardh në roza. Të gjithë theshin sa i bukur. Më vjen të pëlcas për dhimbjen e Çuçit, por s'kam ç'bëj. Po rri këtë ditë me shpresë për nesër, që të vete nesër në Ministrinë e Shëndetësisë. Në ditarin e tij, Lazgushi përshkruan gjithë ankthin e asaj dite e të ditëve në vijim, për të gjetur një shpëtim për Konkën e tij në zyrat e regjimit. Ai shpjegon se kishte shkuar në komitetin e partisë, por s'kishte gjetur zgjidhje. Të nesërmen, kishte shkuar në Ministrinë e Shëndetësisë, pasi i ishte lutur drejtoroa Gollit në lidhjen e shkrimtarve. Sipas rregullave, Çuçi kishte vetëm 3 ditë kohë. Dita e parë kishte ikur, e dyta vijonte me përpjekje. Në Ministrinë e Shëndetësisë ishin gati t'ia jepnin lejen për qenin. Ajo leje do ta shpëtonte Çuçin nga pushkatimi, por duhej dhe një firmë nga veterineri, e ai nuk ishte. Lazgushit i duhet të shkonte t'i lutej sërish sekretarit të Këshillit të Lagjës, atij që ja kishte behur me armë në shtëpi për t'i rëmbyer qenin. T'i lutej sërish sa të merrte lejen e nënshkruar nga veterineri. E kjo kishte gjasë të ndodhte vetëm të nesërmen, ditën e fundit të jetës së Çuçit. A do të arrinte vallë në kohë të ndalonte pushkatimin? Historia në zyrat e regjimit do të vijonte njësoj edhe ditën e tretë, por në një çast do të shquante një zgjidhje. Thasht i them kryetarit të komitetit ekzekutiv, kryetari sish, komiteti ka 4 zëvendës kryetar, trokita të njëri sish, trokita në derë të tjetri, tha hyr, ky quheshe Hektor Konomi, ju luta ti thot veterinerit të urdhëroj mos pushkatimin e qenit. Hektor Konomi pasi më pranoi dhe më dëgjoi me shumë kujdes, u ngrit, vajti vet në katin poshtë ku është zyra e doktorit veterinar dhe ardhi e më tha: "Ecni poshtë, të merrni lejen prej veterinerit që të mos ekzekutojnë konën tuaj." Vajta mora lejen, që atje vajta në repartin e komunales në Tiranë. Mora prej përgjegjësit të repartit njoftimin me shkrim që i bënte përgjegjësi mbajtësit të qenëve të kapur. Shoku Riza jepi profesorit qenin e tij mbasi ka marr lejen nga komiteti ekzekutiv.
Në kulmin e gëzimit, vajta mora Çuçin. Çuçi sapo më pa, ju shkëputi Jevgut prej krave dhe u vërsul drejt meje, si e përgëdhela 2-3 sekonda, i dhash një qofte të haj. Çuçi prej gëzimit nuk e hante qoftën, pastaj, si i dhash prap e hëngri. I dhash edhe qoftën e dytë, zdeshi të haj prej gëzimit, që më pa përsëri. Pas disa sekondash përgëdhelje, i dhash prap të haj, i dhash dhe të tretën se hëngri nga gëzimi. E mora qoftën në letër dhe u nisa me Çuçin për në shtëpi. Isha i lodhur, i kuputur. Atë ditë ne me Konstantin, unë dhe Konstantina ishim në Durrës sepse kishim gjyshen shumë të smur duke vdekur dhe kur ardhëm në shtëpi e gjetëm Çuçin. E gjetëm me gëzimin madh, e mora në krah, gëzohesha. Edhe e pusa babin Samir, baba, ja ka marrë një leje tha tashti. Ka marrë një leje, pa atë lejen si ti jepte sistemi pikatorëve ishte komunizmi. Edhe ja dhanë për një vit. Edhe pastaj filloj një tmer tjetër se mbarovi leja dhe mos ja kapnin prap. Të me thëmë vazhdimisht të mban të këshu nangës. Vazhdimisht i shqetsuar. E për qar? Për qar ishte ajo? Qar ishte ajo? A mund të shkruan të Lazgush Poradeci poezi për Enver Hoxhën? Diktatori nuk meriton të as të artikuloj si emër në gojën e këti poeti. Maria thot se Lazgushi nuk ja përmendi kur, as njëherë, emrin Enver Hoxhës. E quan të thjesht a ju, por drejtuesit e regjimit kishin pritur me duri. Ishte koha kur dy vajzat e poetit ishin rritur e do të kërkonin të shkolloheshin e më vonë edhe të punsoheshin. Ata e dinin që vajzat ishin pika e dobët e këti babai që e vlerëson të shkollimin si rall kush në Shqipëri. Dhe e dinin sa zemërbut që ai kur bëhe fjalë që regjimi të ndëshkon të bijat. Vetëm e vetëm për t'u hakmarë ndaj ti. Më kujtohet njëherë, kanë qenë vitet 78-79, erdhën në shpinë tonë njerëz nga Komiteti Partisë. Kjo ishte shumë e çuditshme, sepse në shpinë tonë kishin punë për qartë futeshin, dhe mbasi ndejtëm pak, i thamë babit që, duke qenë muaj i ngushtë, i thamë babit që tashti po vjen 16 tetori, që është festa shokut e Enver, ditë lindja, dhe ju do bërë një poezi për shokun e Enver. Pastaj ata u larguan. Nuk e kam parë kur babit tim, unë kam qenë shumë e vogël, 15-16 vjeçës, qa mund të kuptoj një fëmi, babi jo në mbante shumë larkë nga shumë muhabetet asaj kohë, dhe duke qenë fëmi, kishte frikë se ne mos flisnim jashtë. Duke qenë, a i nuk kishte frikë për vetën e vetë, a i kishte frikë vetën për ne, a i edhe mami. Dhe atë natë, babi ishte shumë i shqetsuar. Hynte, dilte, nervozoheshe, gërsiste, dhe unë me motrën që ishim të dyja në Pogradec, sepse mami ishte në Tiranë, nuk e kuptonim se çfarë kishte. Askush nuk mund ta di eksaktësisht se çfarë kaloi atë natë në përmend poeti. Lazgush Poradeci ishte urdhëruar në një farë mënyre të bënte një poezi për diktatorin. Donte apo nuk donte ai, së shpeti do t'i kërkonte regjimit shkollë për vajzat e tij. Por a mund të qeleshin kanatet e botës së tij magjike për një figurë që ai e refuzonte, e mbante larg gjithë mendimeve të tij. Atë natë, me çduket, poeti kishte çuar ndërmend edhe vetvrasje. Dhe kjo gjë nuk i kishte shpëtuar sigurimit të shtetit. Në mëngjes, kur u grit babi, unë shkova për t'i rregulluar krevatin, dhe kur ngrita jastëkun, pash një pistolet. Ne u tmerruam të dyja me motrën edhe e ruajtëm këtë ngjarje të trishtuar në shpirtin tonë, se nuk kuptonim asgjë. Mbas një ca kohë, një nga këto që na iqeshin si bikesha, që futeshin në shpinë tonë, na tha që Lazgushi atë natë ka dashur të vrasi veten. Ai u justifikua me ne atë natë, baba, çfarë është kjo, i tha Konstantina, edhe ai tha që po më duket se do vini për ta vjedhur. Edhe unë mbajta për të ruajtur nga i dutët. Kurse ky njeri, kjo që iqeshe si mi keshë, futeshte të shpia jonë, thot, a i atë na do vriste veten. Ku e dinte kjo? Pra ata ruë, a i rueshe. Dhe të gjithë njerëzit që vinin ati jepin informacion deg.
Atëherë u tperuam të dyja me ninën, edhe biseduam dhe thamë që sikur babi atë natë vërtet ta kishte vrarë veten, do ishte mirë ta vriste edhe mamin dhe ne. Se nuk do kishte më kuptim se si do të vazhdonim ne. Sepse babi gjithmonë thoshte, një vdekje ka, edhe unë do vdes atëherë kur nuk e shikoj që unë nuk mund të shkoj në burg, thoshte që të më poshtrojnë ata. Se ata të gjithë të burgosurit i kanë poshtruar, i kanë poshtyr, i kanë rrahur. Mbas viteve 90, vjen një person që dhe ky hiqeshe si mik i shtëpis, edhe thot që atë pistoletin që ka Lezgushi e dua unë sepse është armë e vjetër, është dekorative. Dhe po ku e dinte që babi im kishte pistolet? Ku e dinte? Pra ata dinin gjithë shka që bëheshe në shtëpin tonë. Nuk di pse u larguan dhe nuk erdhën më për ta kërkuar atë vjeshën e Lerogjës, që ishte kotë. Kupton? Andoshta se do ta bonin më shumë mit babin tim. Andoshta se shkuan një sanë që a i përvret veten. Andoshta një fuqi tjetër që unë nuk di ta shpjegoj, pa ata nuk erdhën më dhe nuk e kërkuan. Por, ditari i babit tim tregon se çfarë nxirje jete i bonin babit tim për dy copa punë që do t'i fuste vajzat e veta dhe për dy shkolla që na futën ata sipas qefit që kishin ata, jo sipas dëshirave tona. Maria tregon me pasazhe mjaft domethënëse raportin e poetit me diktatorin, gjë që shpjegon se bota e tij për gjeniu ishte vite dritë larg botës së këtij diktatori vdekatar, që s'linte asgjë pas në këtë botë veç krimeve dhe eliksive. Babi thoshte, unë e kuptoj, na thoshte, që shumë gjëra ju nuk ju hecin prej meje, se ju nuk keni faj. Por ta shtini të vogla dhe nuk e kuptoni, po ju do ta kuptoni më vonë se çfarë baba i kini. Dhe ju nuk duhet ta harroni kur që jeni vajzat e Lezgush për andecit. Unë nuk bëhem dot baba tjetër. Unë nuk shkruaj për atë. Sepse as nuk shkruaj për atë dhe as fëmijët e mi nuk ja jap atij. Por në qoftë se unë shkruaj për atë, do të thotë që kur të ngordhi ai, do ngordhi dhe vepra ime. E unë jam poet i përjetësisë, thoshte. Emri Enver Hoxhës nuk është përmendur kur në shtëpinë tonë, ose kur ka qenë në një rast që duheshte të fliste, do thoshte AY. AY. Edhe kur vdiq, ai e harrovi, sa po i thamë ne që babai vdiq, mbas dy sëmore e harroi. Edhe na shikonte që me motrën që shikonim televizor, po çfarë bëni? Po ka vdekur ai baba, ka vdekur. A, nuk e dija, e kisha harruar. A ti nuk i interesonte fare ai njeri, fare nuk i interesonte. Babi thoshte gjithmonë që unë jam i pavdekshëm. Këta do hikin, do shkojnë, kurse unë jam i përjetshëm. Unë do rroj. Ashtu si kurse në një letër që i shkrua Nazdrenit që i thot, vjershëtori thot, nuk rron jetën e vetë të vdekur, rron jetën e pavdekur të kombit të vetë. Është trisht të përfyturosh si ishin ditët e fundit të jetës së Lezgush Poradecit, poeti i poetëve, magjistari i fjalës, njeriu prej drite, që fliste me Zotin. Një fat i rrallë për një komb që troket një herë në 1000 vjet, lëngoi në varfëri i sëmurë i lën mënjan deri ditën e fundit të jetës së tij. Babi kishte shumë dëshirë që dhe unë të vazhdoja për letërsi. Por atë vit që unë mbarova gjimnazin, nuk kishte të drejtë letërsi e Tirana, vetëm një e drejtë studimi. Dhe kjo e drejtë studimi ju dha Ardian Klosit, djalit Bilbi Klosit. Dhe me zor, mua më quan për veterinari dhe pastaj e ndryshuan, më quan për ekonomik. Ishte një tmerr i madh. Ne nuk e dinim familje kujt i thoshin ekonomik. Dhe babi i shkret më tha, "Do shkosh Samaritha sepse pastaj tha ti do punosh në fermë," tha. "Do ta bësh," tha. "Ata e bëjnë kastile," tha. "Ata e bëjnë çupa e Lezgush Poradecit, nuk mund të studioj dot gjuhë letërsi." Dhe unë u regjistrova në ekonomik edhe e bëra. Dhe kur barova shkollën e lartë, se gjoja e mami im ishte e smurë dhe unë kisha një raport, ata gjoja më mbajte në Tiranë, por nuk ishte Tirana jo atje ku isha unë, atje ishte një internim. Unë punoja të ndërmarja e asfaltimit rrugve, me saqin edhe me gjithë punëtorët e asfaltit.
dhe ishim rëzdajtit, këta ndërtesa me popullit, që kur rinja atje, të dukesh e vetja më mirë do ishte në burg se sa atje të rinje. Edhe me rrethuar me punëtorët e asfaltit. Ndërkohë kishte vdekur dhe mami, ndërkohë Kostandina ishte transferuar nga Pogradeci dhe unë kur vinja e gjenja babin të ngrirë. Se nga puna nuk më jepnin leje të iknja. Ishte dimër dhe i thosha, "Mbulohu baba. Mbulohu mos e ndis sobën, se kisha frikë se mdigjeshe." Edhe kur vinja e gjenja të mbuluar me jorgan, hunda e ftohtë kur vinja në 3:30, 4, edhe me vrap kujdesesha për të, të ti jep një drekë, ta ngronja të bëja sobën, më thonë ti ta harrosh veten tënde. Ti ta harrosh veten tënde, jo më ti të mendosh të martohesh edhe të ndërtosh jetën e ta gëzosh rinin tënde. Ishte e pamundur. Dhe këtë gëzoheshin, ata që futeshin gëzoheshin. Kupton? Gëzohesh se ignoranti këtë ka. Vuajtja e tjetër të e gëzon, shpirtrat gjuxh këtë kanë, shpirtrat vdekshëm. Ishte e tmerrshme, se atëherë nuk merresh asnjë grua, asnjë infermiere për t'i shërbyer, se këto ishin faqet huaja, atëherë jetonin me tallona, ai donte pak mish, ai tallon që merrnim i racionoheshe ati. Se ai nuk e kuptonte që s'kishte bukë të bardhë dyqani, thoshte ju nuk doni të më blini, ju baba s'ka, dhe gjëmoshin restorantet ku kishte nëj panine që edhe atje ishte e zez. Tmerr, një tmerr. Dhe me thonë, kemi jetuar, si kur t'ishim t'internuar, po ja që ishim Tiran. Dhe me thonë, sigurimi shtetit që na kishte në sy, këtë bëri, që këta le të duken si kur janë këtu, që neve nuk kemi akmar me Lazgushin, por ne ja u kemi nxirë jetën ama ku janë këtu. Lazgush Poradeci i mbylli syt më 12 nëntor 1987, por edhe pse ai u nda nga jeta në kuptimin e plotë të kësaj fjale, pas gati gjysmë shekulli që regjimi e kishte shpallur të vdekur si poet, sërish një djallëzi e çuditshme do të zotronte edhe në përcjelljen e fundit. Maria na tregon njoftimin e vdekjes së poetit vendosur nga lidhje shkrimtarve. Në të shkruhet: Lajmërim. Me hidhërim të madh, lajmërojmë vdekjen e babait ton të dashur, Lazgush Poradeci, vjeç 88. Homazhet bëhen pranë lidhjes së shkrimtarëve dhe artistëve, ora 12. Nisja për në Poradec, ora komisioni. Ç'ishte ky lajmërim? A thua se Lazgush ishte babai i komisionit? Madje edhe emrin ja kanë shkruar me Z, jo me S. Maria thotë se e gjitha ishte një farsë. Askush nga lidhje shkrimtarve nuk shkeli në shtëpinë e Lazgushit për ngushëllim. As edhe një telegram ngushëllimi nuk ju dërgua dy vajzave të poetit. Madje, para ceremonisë, administratori i lidhjes kishte shkuar të merrte dekoratat e poetit sipas rregullave të ceremonialit. Dhe, kur e bija i kishte thënë se Lazgushi nuk kishte asnjë dekorat për be, i çuditur, ai kishte thënë: "Si, nuk ka asnjë dekorat? Po çfarë është kjo që po bëjnë këta? Kush është ky?"